Shumë objekte të përkohshme biznesi në një rrugë të pesë janë rënuar nga ana e autoriteteve komunale për t'i bërë vend një bulevardi të gjelbër. Krahas bizneseve që nuk e kanë pritur mirë fillimin e këtij projekti, edhe hekurudhat e Kosovës janë ndarë të pakënaqura me këtë nismë. Kryeshefi ekzekutiv i Infrakosit, Agron Thaçi, tha për kallzo.com se rënimet e komunës së Pejës i shkaktojnë një humbje prej 100.000 euro në vit Infrakosit. Është e pakuptueshme se si hartohen projektet cilat përfshin pronën e hekurudhave pas një konsultim paraprak me hekurudha dhe pa e marrë parasysh planet dhe projektet e ardhshme të hekurudhave. Jeton Abazaj, drejtori financave në komunën e Pejës, thot se të gjitha bizneset janë njoftuar me kohë dhe sipas ligjit. Ai tha se Infrakosi duhet të konsultohet me Ministrin e Infrastrukturës dhe jo me komunën e Pejës. Deri më tani ka pasur njoftim prej ministrisë prej hekurudhës që duhet në pajtim me ta që të bëhet edhe realizimi i këtij projektit. Mirë po adresa e asaj letrës që ka për ministrisë prej infrastrukturës prej hekurudhave ka ardhur gabim se pikërisht Ministria e Infrastrukturës ka filluar projektin edhe nuk mundet një organ që është nën ministrinë të ndalë apo të stopoj projektin e realizimit të këtij bulevardi. Komuna e Pejës e ka rënuar edhe objektin në një pike për shitjen e karburanteve, pronari së cilës do të kërkoj ruajtjen e biznesit të tij. Që dëbimi me dhunë nga prona nga biznesi im në këtë formë nuk është ligjore dhe nuk është në rregull, do të kërkoj nga organet tjera relevante që të ruaj biznesin dhe ligjshmërinë. Infrakosi ka kërkuar nga komuna e Pejës që t'i ndalë punimet deri në gjetjen e një zgjidhje të përbashkët. Drejtori i financave thotë se gjatë javës së ardhshme është paraqitur një takim në mes të kryetarit të komunës Gazmend Muhaxhiri bashkë me ministrin e infrastrukturës Lutfi Zharku që pritet të takohen me menaxhimin e Infrakosit. Edhe drejtori i departamentit për menaxhimin e rrugëve në Ministrinë e Infrastrukturës Skender Gashi ka thënë se do të ketë bisedime me Infrakosin për gjetjen e një zgjidhje për realizimin e projektit. Projekti i gjelbrimit të kësaj pjese të qytetit mbështetet nga Ministria e Infrastrukturës, e cila ka zotuar 1.3 milion euro. Projekti bulevardit të gjelbërt pritet të realizohet në dy faza ku parashihet të shtrihet nga pjesa hyrëse e qytetit në drejtim nga Prishtina deri tek rreth rrotullimi sipër stacionit të autobusëve.